Regull, atër. Po, mund të vazhdojmë? Po. Atëherë, si që isha duke thënë, problemi është që Serbia ndërkohë po armatoset, sinjalizimet po vinë nga zërat më të përgjegjshëm që monitorojnë politikën e mbrojtjes në Bashkimin Evropian, po edhe në NATO. Sorry, I'm having trouble hearing you. Po armatoset me armatim kinez dhe armatim rus, dhe kjo përbën një rrezik të shtuar për sigurinë në Ballkan dhe në Shqipëri. Mirë po, unë dëgjova që zoti Rama në konferencën e tij tha që nuk përbën asnjë shqetësim kjo punë, pasi që nga armatim mbrojtës. Mirë po, unë e ftoj edhe publikun, e ftoj edhe ju të analizoni edhe vetë. Ne e pam situatën në Ukrainë, e cila deri në ditët e fundit mohohej dhe thuaj se nuk do të kishte asnjë rrezik nga gjitha i koncentrimi armatimit rus në kufit të Ukrajinës, dhe nuk do të kishte kur luft për shkaqe ekonomike, kështu me radhë do të refuzon të Rusia që të luftonte. Mirë po ja ku jemi dhe sot në Ukrajinë po ndodhë tragedia. Pra, le të themi që aji akumulim i armatimit në kufi me Kosovën, janë 22 bazë ushtarake serbe në kufi me Kosovën, po ashtu po aty është edhe një bazë, e ashtu i quajtur humanitare ruse, po që shërben më shumë si bazë inteligjencës dhe spionazhit, pra nuk ofron asnjë lloj panorame të sigurisë për Ballkanin. Unë e di që nuk mund t'i takoj një kryeministri, qoftë të Shqipërisë apo të ndonjë vendi tjetër, që të alarmoj qytetarët e vet, por unë mendoj se ka hapësirë diplomatike Shqipëria, zoti Rama, qeveria e Shqipërisë, që të ngrej vetdijen në kancelaritë e NATO-s dhe të Bashkimit Evropian, sa i përket nevojës që të ndalet ky armatim i Serbisë. Është e kotë të thuhet që është armatim vetëm mbrojtës, kjo do të thotë pikrisht mos ta njohësh ushtrinë e Serbisë, mos ta njohësh buxhetin ushtarak të Serbisë. Serbia nuk armatoset vetëm me armatim mbrojtës, përveç sistemit fundit raketor kinez, ajo si vjet ka marrë bateritë më moderne të tankeve nga Rusia, ka marrë dronë, ato nuk janë dronë mbrojtës, janë dronë goditës që ka marrë nga Kina dhe tani po përpiqet të marrë edhe nga Turqia. Ku qëndron Shqipëria sa i përket armatimit? Ku qëndron mbrojtja e Shqipërisë dhe Kosovës? Pra këto janë pyetje që ne duhet të shtrojmë nëse jemi vërtet shqetësuar për stabilitetin dhe për paqen në rajon. Unë mendoj që zoti Rama po përpiqet të bëjë një farë performance, le të themi artistike, pra për të joshur opinionin publik evropian me këto qasjet e veta, por mendoj që koha e luftës është koha më e papërshtatshme për performanca të tilla. Unë mendoj që duhet një kujdes i shtuar, duhet të vënë fakt alarmi sa i përket akumulimit të armëve fare pranesh. Mos harrojmë që Serbia është një vend i cili e konsideron NATO-n si armike të saj. Pra nuk është Serbia një vend që mund të garantoj qetësi, e sidomos nuk mund të garantoj qetësinë për shkak të marrëdhënieve të mira Vučić-Rama.